Skënderbeu nuk ndalet dhe merr një tjetër 3 pikësh duke mundur thellësisht 4-1 fqinjët e Gramozit, asnjë histori për skuadrën debutuese nga Erseka, që është dorëzuar përpara ekipit koçar, që në javët e para ka kaluar çdo parashikim duke arshivuar fitoren e tretë. Të besuarit e Gerti Axhia i tregojnë menjëherë dhëmbët dhe në minutën e 4, Guerrib nuk arrin të shfrytëzojë një arkim të frashërit duke gjuajtur jashtë. Gjithsesi, koçarëve ju duan dhe 2 minuta të tjera për të shënuar golin e avantazhit. Çajku futet brenda zonës dhe me të majtën e tij dërgon topin në rrjet. Gramozi përgjigjet me matën, por gjuajtja me kokë e tij kalon mbi traun e portës së Tomašić. Koçarët janë më të rrezikshëm, por Guerribi vetëm përballë portës bën më të vështirën duke dërguar topin jashtë. Skuadra e Ersekës do të befasonte të gjithë në minutën e 18. Dos Santos jep një asis për Sadikun, i cili nuk e ka të vështirë ta dërgojë topin në rrjet. Gjithsesi, skuadra e Axhiaj do të rikthejë sërish në epërsi. Në minutën e 31 është përsëri Çajku, që pasi shpëton mbrojtjes ndoshkon për të dytën herë portierin Toçi. Goli i dytë i jep krah vendasve që rrezikojnë të shënojnë përsëri, por në fillim Guerrib dhe më pas Frashi nuk arrin të finalizojnë si duhet. Gramozi rri në pritje, por rrezikon sa herë del përpara. Mata tenton përsëri me kokë, por edhe këtë herë i jep topit më shumë lartësi sa duhet. Pjesa e parë do të mbyllej me Skënderbeu në sulm. Në limitet e 45 minutave, kraja gjuan me kokë brenda zonës, por pa gjetur kuadratin e portës duke lënë në fuqi rezultatin 2-1. Edhe fraksioni 2 do të nisë me vendasit në sulm. Shkëmbi gjuan nga 35 metra, por nuk surprizon portierin mik. Gramozi ka përgjigjen gati një minutë më pas. Rustemi me një diagonale shtan koçarët, por topi shkon gjithë me shtyllën. Sulmuesi kroat i Skënderbeut Guerrib nuk është në ditën e tij me fat. Dhe në minutën e 51 do të sulmojë një tjetër rast shënimi duke gjuajtur jashtë. Gjithsesi, në minutën e 60 kroati do të fitonte një goditje dënimi në hyrje të zonës, e cila do të kthehej në gol nga shkëmbi që qetëson vendasit. Të besuarit e Axhiaj do të mbyllin llogarit 4 minuta më pas. Çajku është heroi ditës për koçarët, pasi me një tjetër gjuajtje do të mposhte për të katërtën herë Toçin dhe do të vulloste përfundimisht humbjen e Gramozit, që në 4 javët e këtij sezoni ka grumbulluar vetëm 2 pikë. Ndërkohë Skënderbeu duket se është surpriza e këtij fillim kampionati, pasi është bashkuar në krye të renditjes skuadrave favorite me 9 pikë.